bëhet përshëndes me njerë zonjën Alba Çela, drejtuese e Institutit për Studime Ndërkombëtare. Kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen zonja Çela, kënaqësi që jemi ne. Përshëndetje Denisa, kënaqësi edhe për mua. Dua ta nis me momentin e fundit që komentuam me Indritin. 2030-a qëndron një vit i afërt, i largët. Si janë pritshmëritë? Deklarata për vitin 2030 sigurisht që solli një debat. Pritshmëria është e tillë që kur ekziston një vullnet politik dhe kur ekziston një dëshirë për të adresuar një kontekst që tashmë është i ditur nga të gjithë që kontinenti është në luftë, nuk është kaq e pamundur. Gjithmonë debati ka qenë me disa aspektet politik dhe teknik të procesit. Në të gjitha raundet e zgjerimit nuk mund të thuhet që të gjitha vendet kanë qenë 100% të gatshme. Pra, nuk është krejtësisht e pamundur, por është shumë e vështirë. E para që mund të themi është që po atë ditë që zoti Michel e bëri këtë deklaratë, po në të njëjtën ditë presidenti Macron tha që kjo nuk mund të ndodhë pa u reformuar vetë Bashkimi Evropian. Kështu që mbetet vështirësia për sa i përket kësaj date. Megjithatë, është e rëndësishme që flitet për një kohë, që flitet për një datë të caktuar, sepse kjo i jep një shtysë të re, një procesi i cili në fakt ishte lënë në fjetje për një kohë shumë të gjatë. Megjithatë, sot kemi Gjermaninë me Ballkanin në fokus për 10 vitësh pothuajse si iniciatore edhe e këtij procesi të Berlinit. Franca që rikthehet në Ballkan, ndoshta do ta shohim dhe do të mund të shpresojmë se jo për një ndryshim drastik të pozicionit të saj për zgjerimin, por a ka Bashkimi Evropian për më tutje një tjetër opsion pa vendet e Ballkanit perëndimor pjesë të saj? Jo, Bashkimi Evropian nuk ka asnjë opsion për të ardhmen në vetë pa gjetur një mënyrë për të integruar vendet e Ballkanit perëndimor, sepse të gjitha problemet në të ardhmen dhe të gjitha zgjidhjet e atyre problemeve është e domosdoshme të përfshim rajonin ton. Të gjitha krizat që ka kaluar Bashkimi Evropian në vitet e fundit është dashur që të vijë në rajonin ton për të gjetur një zgjidhje. Po përmend vetëm shembullin e krizës e migrantëve, ku detyrua ta adresonte edhe rrugën përmjet Ballkanit perëndimor. Por për ta përfshirë rajonin në të ardhmen e tij ka disa alternativa, dhe ajo që ju po shikoni sot në fakt është një lloj debati edhe mbi këto alternativa. Që nga pjesa që kryeministri Rama tha që ndoshta ne duhet shikojmë mundësinë që të përfshihemi si një partner, si një vëzhgues, për të na dhënë një stol në tavolinë ndoshta në fillim për të dëgjuar dhe pa vendosur, apo dhe planet të tjera ku përfshihet dhe plani i rritjes së Ursula von der Leyen, e cila thot për aksesin në tregun e përbashkët dhe i quan plani i rritjes. Pra ajo që po shikojmë është dal nga dal futje në debat disa alternativave të ndërmjetme. Pra çfarë ndodh me vendet e rajonit derisa të arrijë në pikën e antarësisë së plot, duke qenë se kjo pikë është shumë e vështirë, është shtyrë në kohë, po ne po dëshmojmë tashmë krijimin e disa planeve se si do të veprohet në kohën e ndërmjetme. Dhe kjo është me shumë rëndësi për dy arsye: para, për përfitimet që do të kenë këto plane të ndërmjetme, por ne duhet jemi po ashtu vigjilent që mos të heqim dorë nga shënjestra kryesore që është në fund. Pra ëndra, aspirata, plani politik i Shqipërisë dhe i vendeve të rajonit është antarësia e plot, jo antarësi e klasit të dytë apo vëzhguese apo një aksesi pjesëshëm. Të gjitha këto janë okej për sa kohë ndihmojnë në antarësinë e plot, pra në atë që është qëllimi përfundimtar.